Opozita parlamentare kundërshtoi propozimin e qeverisë për të zgjatur me 2 muaj gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Pse i izoluat shqiptarët një muaj e gjysë përpara me 8 raste dhe sot kërkoni t'i lironi nga shtëpitë me 25 raste në ditë? Pse i izoluat shqiptarët një muaj e gjysë përpara me 8 raste dhe sot kërkoni t'i lironi nga shtëpitë me 25 raste në ditë? Shtyrja e fatit të fatkeqësisë natyrore deri në 23 qershor është një domosdoshmëri, në mënyrë që e gjithë kjo situatë pandemie të kaloj me sa më pak të prekur, ndër qytetarë dhe bluzat e bardha, dhe ajo që fa është më rëndësishme me sa më pak fatalitete. 20 e kusur vdekje, në logikën time të vlerësimit, nuk janë arsye fort për të shtyrë gjendjen e fatkeqësisë natyrore. Më shumë persona ka vrarë tërmeti i nëntorit, se që ka vrarë koronavirusi i famshëm. Pavarësisht këtyre kundërshtimeve, një pjesë e deputetëve të opozitës bashkuan votat me shumicën, duke miratuar këtë shtyrje me 91 vota pro. Për projekt vendimin për dhënien e pëlqimit për zgjatjen e fatit gjendjes fatkeqësisë natyrore, kanë votuar pro 91 deputet, kundër 5, 3 kanë abstenuar. Veç majorancës, opozita kritikoi ashpër edhe presidentin Meta, që sipas saj u bë palë me qeverinë ndryshimet në kodin penal për dënimin me burg të atyre që nuk respektojnë urdhrin e karantinimit duke përhapur infeksionet. Kodi penal që gardiani firmosi dje, i ndryshuar me urdhër peshkut rrugës, kërkon 35, pra 84 vota. Se nga e gjeti blushi, 84 liqëm, kur ka një vit që nuk len me hane pa leh për 82, nuk e di. Si mundet Taulant? Pse nuk e shkarkoni pra? A ju thash, këta rotullojnë treshen krevat, mbi kurizin tuaj. Majoranca tentoi qetësimin opozitës duke mohuar një marrëveshje të fshehtë me presidentin. Nuk ka asnjë marrëdhënie të re dhe asnjë marrëdhënie të vjetër me Ilir Meta. Ilir Meta është presidenti i Republikës, ne jemi shumica qeverisëse në këtë vend. Ndaj kritikave reagoi edhe presidenti Meta, duke folur për pseudo-intelektual dhe pseudo-ekspert, që sipasi nuk duan të kuptojnë rëndësinë e këtyre vendimeve. Pasi citon dy legjislacione të ngjashme me ato të Danimarkës, Meta garanton se ka mbrojtur kushtetutën dhe mëtej flet në shumës. Zgjidhëm boshllëkun që kishte kodi penal për ata që donin të përdornin pandeminë kundër shëndetit të qytetarëve, duke vendosur për këtë çështje madhore një standard si të Danimarkës.